Shemrat pozitë-opozitë duhen kapur nga populli për lesh koke. Romeo Kara lëshon paralajmërimin e fortë. Juristi Romeo Kara ka ndarë sot në rrjetet sociale një mesazh të dy viteve më parë, për të cilin shkruan se vazhdon të jetë aktual edhe në ditët e sotme. Sipas Karas, përplasjet pozitë-opozitë dhe marifetet e tyre për të ruajtur statukon e 30 viteve të fundit duhen hedhur në kosh. Jo vetëm kaq, por sipas Karas, populli duhet të nxjerrë ata jashtë skenës politike shqiptare. Të gjitha forcat në këtë botë nuk janë aq të fuqishme sa një ide së cilës i ka ardhur koha. Kjo thënie e Viktor Hugo më vjen ndërmend kur shoh të llovin pozitë-opozitë që përpiqet me thonjë dhe me lloj-lloj marifetesh për të ruajtur statukon e 30 viteve të fundit. Ideja e hedhjes në koshin e plerave të historisë të këtij sistemi politik oligarkik së bashku me aktorët e tij ka kohë që pulson në mendjet e njerëzve dhe sigurisht që kjo ide do të triumfojë në një të ardhme të afërt. As demagogjia e shpërlar qeveritare dhe as kundër revolucioni lumit nuk mund të amposhtë këtë ide. Shemrat pozitë-opozitë duhen kapur nga populli për lesh koke edhe të zbriten përfundimisht nga skena e politikës. Shkruan Romeo Kara.